Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës, do të flasim siç anonçova për artin. Ndoshta kur ti dëgjoni emrin, shumë nga ju mund të mendojnë se ai nuk ka luajtur asnjë rol, nuk ka interpretuar asnjë rol, por mjafton të shikoni tani disa foto që do të shfaqen në ekran dhe do të kuptoni se ai është një aktor i cili ka interpretuar shumë role në teatr dhe në film. Madje është një aktor mjaft i pëlqyer nga kinematografia maqedonase, turke, bulgare e të tjerë. Un po flas për një aktor shqiptar i cili ka luajtur në role të spikatura në filma të njohur si Taken 2 apo Sultani i Madhërisëm e shumë e shumë të tjerë. Ai ka luajtur gjithashtu në produksione të teatrit shqiptar në Shkup dhe në teatrin Maqedonas. Ai është shpallur aktori më i mirë në festivalin Mbar Kombëtar të Teatrit në Fier në 2014, në festivalin e Korçës në 2013 në Preshev dhe në 2019 në Shkup. Ai është Luran Ahmeti, me cilin un kam kënaqësinë tani të zhvilloj një bisedë të drejtë për drejtë Skype. Përshëndetje Luran. Përshëndetje. Kënaqësi të jemi së bashku në këtë komunikim. Faleminderit shumë që ju pranuat të komunikonit me News 24 dhe me publikun shqiptar përmes nesh, një publik që ju do fort. Kënaqësi është imja. Faktikisht ndoshta mund t'ju njohin pak, por jam e bindur që ju kujtuan shumë tani kur pan edhe foto tuaja. Por faktikisht është vënë re një lloj distancimi i juaj dhe për këtë nuk e di nëse e ka fajin media apo e keni fajin ju që keni preferuar të keni një profil të ulët mediatik, e kam fjalën gjithmonë. Po më mirë do të kishte qenë që mos të kërkojmë fajtor. Është e vërtet që un nuk kam insistuar asnjëherë që të jem njëri i përfaqësuar në media shumë. Ndoshta nga që nuk di të kërkoj shërbime të tilla, nga që di ta bëj vetëm punën dhe profesionin tim, nuk jam i mirë shumë për PR të vetvetes të them. Ne kuptoj. Kush ndjek serialet turke, jam e sigurt që tani e ka kujtuar portretin tuaj të Hysref Pashajt tek Sultani i Madhërisëm, por jo vetëm, edhe personazhin tuaj tek Lugina e Uqërve. Ju në fakt keni interpretuar në shumë seriale turke, me sa kam unë informacion. Si ka ndodhur kjo? Pra si ka ndodhur që një aktor shqiptar të ketë role kaq të spikatura në kinematografin turke? Natyrisht gjithmonë karriera e çdo njeriu në profesionin ton lidhet ngushtë edhe me fatin. Unë në Macedoni në vitin 2008 erdhi një produksion turk i cili vendosi që të gjironte një serial që do të ngjarja e serialit ishte në territorin e Macedonisë dhe gjiroi serialin në manastir. Unë isha fatlum që kisha fat të mirë që aty më pranuan, më ftuan të luaj dhe kisha një ndër rolet kryesore. Dhe fati im i mirë është që ai serial kishte një sukses jashtëzakonisht shumë të madh në Turqi dhe zgjati për 2 vite e gjys. Dhe ky serial me këtë rol mi hapën dyert pastaj në gjithat botën e madhe televizive, produksionit televiziv të Turqisë. Ku jeni ndjerë më mirë? Si mendoni, në teatr, në film, në televizion apo në serialet turke që keni luajtur, se do të flasim edhe për teatrin e për më shumë se kaq, ku jeni ndjerë më mirë? Në cilin serial jeni ndjerë më komod, më mirë me aktorët, bashkëveprimi mes jush? Gjithmonë është kujtimi më i madh është suksesi i parë, kështu që Elveda Rumeli është një serial të cilin e kam shumë për shpirt, sepse është për herë të parë u futa në këtë botë dhe kishte një sukses shumë të madh. U njoha me botën televizive, u njoha me famën, u njoha me shumë gjëra, por nuk mund të veçoj asnjë serial. Në gjitha këto seriale që janë
dikur 10 vjet që kam luajtur, në të gjitha kam kujtime të mira dhe të veçanta, të gjitha janë të ndryshme njëra nga tjetra. Nuk mund të veçoj asnjërin të them që këtu jam ndjerë më mirë. Unë nuk di turqisht, por vërej që ju flisni një turqisht të shumë të mirë, të paktën nga serialet turke, ndoshta gabohem, se përsërisht nuk di turqisht, po ju ku e keni mësuar turqishtën, kur e keni mësuar? Unë kam pas një njohuri bazike të turqishtës, po të themi të turqishtës të këtyne trojeve balkanike që nuk ka bëj në realitet me turqishtën. Është një turqishtë që flitet në Shkupe, në Prizrene, në Prishtinë, por turqishtja është një gjuhë komplet tjetër dhe po ju nuk dalloni nga aktorët. E kam mësuar pasi që shkova në Turqi dhe i kam punu jashtë masës shumë për të mësu gjuhën, sepse pa një vërim, pa e di gjuhën është problem. Nuk mund të arrish të duash të, mund vetëm të presësht të duash rohën në një të huaj. Sigurisht, po nuk dalloni e kam fjallën nga aktorët turqë. Po jo, po në të folur, ai shumë mirë e flis. Kam punuar shumë, të mersi shumë për ta mësuar gjuhën deri në atë nivel. Si jeni ndjerë, Luran, si jeni ndjerë në filmin Sultani Madhërisëm? Si mund ta vlerësonit ju këtë përvojë me gjithë historikun që mbart ky serial në vetvete? Ka qenë, më thënë, është nder, për mua ka qenë nder kur më kam ftuar që të luaj në një serial të tillë, sepse ai veç më kishte arrit majat e suksesit si serial në botë kur unë u ftova për të luajtur atë rol, dhe natyrisht që jam ndjej nderuar shumë. Jam mundu gjithmonë që t'jap gjithçka maksimumi nga vetvetja, natyrisht në kornizat të rolit të shkruar dhe në kornizat e asaj që kërkon regjisori dhe produksioni nga unë, nuk mund të bësh më shumë as më pak. Gjithmonë kam dashtë dhe kam tentu që t'jem korrekt me kërkesat e produksionit ndaj me, dhe besoj që ja kam arrit, prandaj edhe kam pas edhe seriali tjera pas asaj dhe punë pas asaj. Si jeni ndjerë kra aktorëve turq? Shumicën e tyre unë i kam miq, edhe ndjehem shumë në rregull, shumë i qetë, si mes miq. I kam, më thënë, pothuajse të gjithë i njoh dhe kam raporte jashtëzakonisht shumë të mira me ta dhe ndjehem shumë i qetë dhe si mes miqesh. Në përgjithësi, nuk keni role heroi, me sa kam parë. Por keni role të personazheve deri diku negativ. Ju i zgjidhni vetë, apo janë regjizorët që juve ju shohin si më të përshtatshëm, le të themi, në këto role? Krahasimisht me shumicën e aktorëve në Turqi, unë jam një aktor i cili kam mbaru Akademinë e Arteve, Fakultetin e Arteve Dramatike në degën e aktrimit në Shkup. Atje sistemi arsimor në Turqi është pak më ndryshe dhe unë e njoh dramaturgjin pak më mirë se njerëzit e botës televizive. E kam kuptu një gjë që nëse nuk mund t'jem heroi, sepse heroit në Turqi janë të rezervuar për një grusht aktorës tjerë, atëherë kam vendos të bëhem anti-heroi, nuk do doja të bëhesha diçka më pak. Sepse mendoj që meritoj shumë dhe jam njëri i devotshëm në punë dhe në profesionin tim, edhe natyrisht që ëndroj dhe synoj për shumë. Dhe në dramaturgji heroja asnjëherë nuk mund të jetë heroj mirë nëse nuk e ka anti-herojnë mirë. Prandaj unë në botën televizive kam vendos dhe ka qenë të themi një kusht i imi të menagerët e mija të atëhershëm, që nëse do tjetë ofert për një rol anti-heroj, do tjetë e pranushme, apo mund të konsiderojnë. Për role tjera të jo të rëndësishme, nuk kam qeni interesuar. Në kuptoj, ke filmi ti? Po, kjo regull nuk ka vretë natyrisht për role në teatr, apo për role në kinematografi në film. Kjo ka qenë si regull vetëm për botën televizive. E kuptoj. Tek filmi Taken 2 ju keni rolin e një vrasësi. Si jeni ndjerë? Si ka qenë përvoja juaj me këtë kast aktorësh tek keni realizuar këtë film?
Shumë i njohur në Shqipëri gjithashtu. Është një botë komplet tjetër, është për mua ka qenë një përvojë re të kuptoj se si punojnë në produksionet perëndimore, kjo ka qenë qëllimi dhe dëshira ime më e madhe për ta kuptuar një funksionim të një produksioni të tyre dhe mund të them se është një përvojë jashtëzakonisht e mirë dhe e çuditshme sepse nuk kam besuar që mund të përgatitet një vepër filmike apo çdo qoftë artistike me një përpikshmëri dhe me një punë të organizuar deri në të qintat e sekondës. Mm-hmm. Si më duke sikur robotet po bënin film, krahasimisht me punët në Ballkan dhe në Turqi natyrisht. E kuptoj. Një produksion ku rregullat janë shumë strikte, ku gjithçka është në letër. Çdo rregull e vogël, qoftë deri në detaje të vogla të ndenjurit në korridor e tjera, të gjitha i ke pjesë të kontratës. Mm-hmm. Ka qenë, më thonë, kontaktet janë më të vogla nga të gjitha atje mes aktorës, çift kush është kundam, duke u koncentruar, duke pa punën e vet. Po është një përvojë shumë e mirë. E kupton një pot tjetër. Më duket mua apo ju jeni më shumë i vlerësuar jashtë Maqedonisë se sa në vendin tuaj? Paj, ja nuk po bëhem modest, po unë besoj që jam më shumë i vlerësuar në Turqi se në Trojet ku jetojnë shqiptarët. Unë për shembull, unë e dua filmin shumë. Uhum. Kam luajtur vetëm në një film në gjuhën shqipe që quhet Një tregim Prishtine, në regjitë për Buqe Berishës, dhe mund të them se është i vetmi film për të cilin kam pas ofertë. Nuk kam pas asnjë ofertë as për audicion në asnjë film shqiptar deri më sot. Ndërkohë që në Turqi vazhdojnë ofertat pa ndërprerje. E kuptoj. Në Maqedoninë e Veriut, dua të ndalem për të folur edhe për teatrin tani. Sa vlerësohet teatri atje? Shumë pak, fatkeqësisht shumë pak. Në Maqedoninë e Veriut, gjithçka është e politizuar jashtë masë, dhe shteti nuk po kalon një periudhë të mirë kohore, të themi, është në një krizë të madhe financiare. Mm-hmm. Po Maqedonia është një shtet edhe me krizë identiteti, edhe merret me gjithçka përveç se me teatrin. Populli këtu, edhe sistemi i edukimit, edhe gjithçka nuk i ndihmon art edhe trashëgimisë kulturore asgjë. Është një shtet goxha kakafonik dhe teatri është një gjendje të njerëzueshme, mund të them. Por dhe kjo e gjitha reflektohet tek artistët apo jo? Artistët ndjehen të pavlerësuar edhe moralisht, por edhe financiarisht, po më thoni? Edhe moralisht, edhe financiarisht, edhe dalin ngadalë artistët vetë po zhyten në këtë mjerim shoqëror, në këtë jetë të keqe. Edhe në këtë zhvlerësim, po besoj që kanë filluar edhe artistët më të zhvlerësojnë vetveten, mos ta çmojnë vetveten aq sa duhet këtu. Mm-hmm. Kanë hyrë në këtë skemën e përditshmërisë së keqe. Po pandemia, sa ka ndikuar në gjithë këtë panoramë që ju po na përshkruani? Pandemia ka shkatruar totalisht. Teatrët në Maqedoni nuk punojnë. Tani kishim fatin që të kemi dy festivale, të cilët janë në të cilët u luajtën shfaqje me pak aktorë në objekte të hapura. Mm-hmm. Dhe u çmallën pas një viti duke pa disa shfaqje, ndërkohë që institucionet teatrore janë të mbyllura, vazhdojnë të jenë të mbyllura. E kuptoj. Doja një koment tuaj për artin në Shqipëri. Si do ta vlerësonit ju artin në Shqipëri? Unë për Shqipërinë mund të them që është një ndër shtetet që ka kapacitetin më të madh artistik, por njëkohësisht mund të them edhe me keqardhje që ka një kapacitet jashtëmasë të madh të pashkujtuar mirë. Mm-hmm. Mendoj që të duhet të menaxhohej pak më mirë dhe të organizohej pak më mirë dhe të ketë pak më të vjetë në pak më shumë meritokracia në mes artistësh atje. Mm-hmm. Unë besoj shumë që ka shumë njerëz të ri dhe shumë njerëz me vlera të cilëve nuk i jepet vendi i duhur
brenda vlerësimeve shoqërore për artin, ose ndoshta edhe brenda vlerësimeve mediatike e tjera. Po mendoj që është një shtet që ka kapacitet shumë të madh. Dhe që nuk e shfrytëzon. Një shtet që ka Inva Mulen, një shtet që ka Ermenela Jahon e tjera e tjera, e shumë shumë emra si këta. Nuk mund të jetë një shtet i cili nuk ka kapacitete të mëdha artistike, por unë besoj që Shqipëria mund të ofrojë shumë më shumë se ç'po ofron tani për shkak të keq menaxhimit. Në kuptoj, ka ardhur koha në gjykimin tuaj që artistët shqiptar, kudo që janë, të jenë bashkë edhe të interpretojnë në një skenë të vetme. Ah, ajo do të ishte një ëndër e realizuar, do të ishte një mrekulli. Edhe suksesi jonë do të ishte më i madh. Unë shpesh në biseda me smiq kemi thënë, nëse ka në një fushë ku tregu shqiptar është unifikuar, është tregu i muzikës pop, të themi, apo hip-hop. Po në këtë fush tregu është unifiku vetë, natyrshëm, dhe mund të shihni që ta janë pastaj, të themi, artistët të cilët janë më të vlerësuar nga vetë populli, sepse është rrit tregu dhe është rrit tregu... Po, nuk e di nëse mund të rikthehemi, ishim në minutat e fundit në fakt të kësaj bisede shumë interesante me aktorin e mirë njohur Luran Ahmeti, aktor nga Maqedonia e Veriut, shumë i njohur për shkak të prezencës së tij në filma shumë të njohur në Shqipëri si Taken 2 apo edhe në seriale të ndryshme turke. Luran, u shkëputëm për pak momente në fakt, po jemi rikthyer, po. Pra, si që isha duke thënë, tregu i muzikës është i unifikuar dhe këngëtarët po kanë sukseset të mëdha dhe i përgëzojt për këtë punë dhe janë shumë fatlumë për këtë. Unë besoj që do të ndodhe njëjta dhe do të kemi shumë suksese më të mëdha edhe në film, po edhe në teatr, kur të unifikohet tregu dhe po për këtë na duhet ndihmë madhe mediatike, duhet mediat në Shqipëri, Kosovë dhe në Maqedoni, mediat shqipe të bëjnë të krijojnë një strategji ku do të vlerësohen artistët edhe të kinematografisë edhe të teatrit njësoj gjithande. E ne nuk njihen yjet artistike aktorët e ri të mirë të Shqipërisë të teatrit, të ne nuk njihen askush, po ashtu edhe në Kosovë dhe e tundër ta nuk një jenë aktor jashtëzakonisht të mirë të Kosovës apo të Maqedonisë në Shqipëri. Uroj që të gjindet një mënyrë, unë nuk e di modelin, po uroj që të gjindet një mënyrë që të unifikohet këtë rend. Ju kë keni fort për zemër, filmin apo teatrin? Unë më shumë e dua filmin, sepse besoj që filmi është një dokument trashëgimie, është një dokument që ngjelet për gjithmonë, po për të qeni mirë në film, pa bërë teatr, pa përjetu pluhrin e skenës dhe teatrin, pa bërë shumë teatr, nuk mund të jesh i mirë në film dhe të kuptosh vlerën e mirë film të qenërit ato. Në kuptoj. A keni ndo një projekt tani në përduar? Në teatrin e Shkupit, me gjithse pandemija mund këtë për të vete? Kemi tre premjera, tre shfaqe që kemi pregatit të cilat nuk janë shfaqe akoma për publikun, në aty ku jam unë i punësuar dhe në dy prej tyre jam edhe unë. Po presim që të kaloj kjo pandemi, po urojmë që të kaloj sa më shpejt, që të mund t'i rikthehemi aktivitetet tona. Keni funksionuar ju me teatrin online gjatë kohës pandemisë? Nuk i kemi provuar me këtë punë. Kam pas një premier filmi në Turqi në shkurt, një film e artistik me 26 shkurt, dhe kam një film që e kam gjeruar premierat cilës nuk është film Macedon, premierat cilës nuk e ti kur dhe të bëhe për presit të kare kjo pandemi. Në Shqipëri keni miq artist, me kë komunikoni hera erës? Kam shumë miq në Shqipëri. Me thënë, Altin Bashën e kam mikë për zemre, Lulzim Zeqen, Heridon Fino, Nol Tatakun, Jonita Vokshin, i dua shumë.
dhe ju uroj mbarësie, janë të gjithë artistët që i vlerësoj shumë. Unë ju falenderoj pa mas për këtë komunikim të drejt për drejt që patëm së bashku dhe ju uroj shumë suksesa. Ju falenderoj juve për interesimin edhe miru të gjofshin për në një projekt tjetër shpesë. Pa tjetër, me shumë kënaqësi, falemderit. Ditë në mirë. Do të shkojmë në publicitet, kemi pas pak.